Një ndërligjet më të diskutuara, ai për lirit fetare në Kosovë, i cili ishte kthyer nga kuvendi duke mos u votuar, i njëjti pritet që shumë shpejt të marrë miratimin e deputetëve në lexim të parë. Kjo pasi që Komisioni për të drejtat e njeriut i dha dritën e gjelbër për në seancë të kuvendit. Por këtij ligji do t'i shtohet edhe një bashkësire fetare, do të rregullohet financimi bashkësive fetare si dhe çështje të tjera, njoftuan përfaqësues të qeverisë. Synohet që të njëhet edhe një bashkësi e re fetare, bashkësia tarikateve të Kosovës, kundërshtimet më dha kemi pas nga bashkësitë fetare ekzistuese, ka qenë numri që një grup i caktuar e njerëzve që pretendojnë të regjistrohen si bashkësi fetare me pas. Bashkësitë aktuale që janë kanë kërku që këj grup të jetë 2000 më shumë antarë të moshës madhore, dhe më dha në bitë 18, kurse ne si zyre ligjore, po edhe Komisioni Venedikut, edhe aktorët e ndryshëm që kanë marrë pjesë, kemi orë në përfundim se 50 antarë me qenë një grupë me 50 antarë të moshës madhore për që me konë për me plëcu kushte që më bo bashkësi ligjore. Reagoj antari i Komisionit Parlamentar nga vetëvendosje Myta Herras Kuka, duke thënë se krijimi i bashkësive të reja fetare duhet verifikohet me shumë kujdes, marë parasysh rezikimin nga frymat të ndryshme ekstremiste. Masi po rezikohemi nga fryma ekstremiste të ndryshme, mujnë marë 50 persona edhe me kriju një bashkësi të reja fetare, cilja mundet me qenë që vëdi me bëtëkuptim krejt ndryshe nga bëtëkuptime tradicionale, si përshamu këti islamit, nëse përfolim për këto. Edhe kjo për mu në besoj që duhet ma shumë tjetë numri që me qenë mu konsideru si bashkësi fetare. Në kohën kur pritet të shuhen disa ministri, u tha se Bashkësia Islame e Kosovës ka propozuar që të formohet ministria për bashkësit fetare. Problem ka qenë edhe regjistrimi i bashkësive të reja fetare. Nga kemi pas propozimet të ndryshme nga bashkësit të ndryshme fetare, kemi pas propozim që përshamu nga Bashkësia Islame që të formohet, si që është në Serbi të formohet ministri për bashkësi fetare. Për pas kësoj, kemi regullu edhe çështjen e financimit. Dije që Kosova nuk e financon as një bashkësi fetare, por nuk është, mosi nuk e financon, mundet çdo bashkësi fetare me thith funde në kodër qeverisë, për shamën kodër funde shumë për me regullu monumentet. Në mbledhjen e Komisionit për të drejtat e njeriut, barazi gjinore për personat pa gjetur dhe peticione, u tha po ashtu se do të ketë dëgjim publik ku do të ftohen përfaqësuesit e të gjitha bashkësive fetare për të konsultuar për ligjin për liritë fetare në Kosovë.